Ervin Alushi është drejtuesi i klubit të futbollit Bashkimi në Shkodër, një klub model për nga organizimi, por edhe me ekipet që drejton. Sapo mbyllët një turne të suksesshëm me turneun ndërkombëtar Shkodra Summer Cup 2026 që organizohet nga Shkodra Sport Event. I kënaqur? Shumë i kënaqur. Ekipi jonë, akademia jonë, Bashkimi mori pjesë me katër ekipe, me U9, U11, U13 edhe U15. Ku me atë U15 ndolëm edhe kampion i vendit të kupës së dytë dhe për këtë jemi të kënaqur dhe edhe ekipe tjera bajnë një paraqitje shumë shumë të mirë. Jemi shumë gëzum edhe jemi shumë kënaqur për këtë event. Është një organizim shumë i mirë që bëhet për i drejtuesit, për i shoqatës që falenderojmë shumë me kryetarin Lazër Matia dhe për i krejt federatës dhe për i krejt organizatorëve. Me cilin prej skuadrave ishit më i kënaqur në këtë turne, Ervin? Pa dyshim me gjithë, por kryesorja me U15 është një veçanti sepse tek U15 kishim disa lojtarë që ne i kemi qu tek Vllaznia, pra është Ambra Reshiti që është një lojtar edhe kombëtaret, e një sëre pa e të gjithë, ato ishin pjesëmarrës me ekipin tonë në këtë event dhe jemi shumë isha shumë i kënaqur me këtë ekip, ku dolën edhe kampion. Shpeshherë jeni shprehur se keni një bashkëpunim të mirëfilltë me klubin e futbollit Vllaznia me akademinë ku keni çuar disa futbolliste. Do të vijojë ky bashkëpunim? Patjetër që po. Na edhe këtë sezon kemi dy emra tjerë, një Elson Kështeja dhe Reis Ure që shpresojmë edhe ata dy të jenë pjesë e akademisë. Po pa dyshim do të ketë edhe në vitet në vazhdim. Ishim me Ervin Alushin, drejtuesin e klubit të futbollit Shkodra, Bashkimi në Shkodër, urime dhe suksese në vazhdimësi. Faleminderit, faleminderit.